Përshëndetje, jemi në prag të ndeshjes Egnatia Dinamo, një kundërshtar që vlerësohet realisht si gjithë të tjerët. Jemi një dy javë shkëputje nga kampionati. I gjithë grupi tashmë është në dispozicion të profesorit. Tetova, tani fillojmë me pyetjet e gazetarëve për trajnerin e suksesshëm të muajit, të vitit dhe të gjithë viteve të fundit, Edlir Tetova. Profesor, si është atmosfera në stërvitje dhe përgatitja e Tetovës për sfidën e radhës kundër Dinamos? Përshëndetje. Para se të filloj intervistën, një urim për kombëtaren tonë, e cila me atë rezultat besoj që ka ngritur peshë gjithë tifozët shqiptar. Na ka bërë krenar. Edhe një herë urime. Për sa i përket ndeshjes, sigurisht që kemi pas dy javë në dispozicion. Normalisht është një ndeshje e vështirë, luaj ndaj ish profesorit tim, por megjithatë në kuadrin e asaj se si e shikoj unë ndeshjen, është vetëm ndeshja e shtatë e kampionatit, kështu që do të vlerësohet si gjithë tjerët. Cilat janë pritshmëritë e juaja dhe të lojtarëve për këtë ndeshje që ka rëndësi të madhe për sezonin? Mendoj, siç e thash, është ndeshje rralle. Mendoj që sigurisht ndeshje që do të ketë brenda të grimtë, do të ketë luftë, do të ketë spektakël, se luajnë dy ekipe shumë të mira. Megjithatë, përtej kësaj pjesës, çdo gjë tjetër do të shihet në fushën e lojës. Cilat janë sfidat më të mëdha që Dinamo mund të sjellë në fushë dhe si po përgatitet skuadra për to? Nuk është se pres sfida shumë të mëdha, sepse dihet, futbolli është lojë e para punës, sigurisht ka kleçkat e veta, por megjithatë në fushë pastaj ajo, siç e thash edhe më përpara, do të përshtatemi me grintën dhe futbollin e shpejtë që ka Dinamo. A ka ndonjë lojtar të lënduar apo të pezulluar që do të mungojë në këtë takim? Përveç Jefferson, që tani më pas ndeshjes me Vorën vuan dëmtimin, besoj që do të mungojë edhe pak javë, pjesa tjetër e skuadrës është e plotë. Si e vlerësoni gjendjen fizike dhe psikologjike të ekipit para këtij takimi të rëndësishëm? Mendoj që kemi pas kohën e duhur për të punu në të dyja aspektet. Mendoj që kemi një marsh tjetër, pak nga ajo që unë kërkoj për lojën e futbollit, ekipit tim, por megjithatë pritet dita nesërme për ta shfaqur. Sa e rëndësishme është kjo ndeshje për objektivat tuaja këtë sezon dhe për moralin e ekipit? Atëherë, për si është formula si vjet, çdo ndeshje është e rëndësishme dhe çdo ekip shihet si tre pikë. Si e shihni rivalitetin me Dinamon dhe sa ndikim ka te loja dhe motivimi i skuadrës? Atëherë, dihet që Dinamo ka bërë mirë vitin e kaluar, sigurisht edhe trajneri Daja ka bërë mirë pas ardhjes së tij në kampionat, sigurisht është ka dhënë doza të tjera kampionatit me rikthimin, por megjithatë ndikim tek ne nuk besoj që do të ketë, ne do të vazhdojmë punën tonë, vazhdojmë lojën tonë për të shkuar tek objektivat që kemi. A mendoni se Sinani mund të bëhet portieri i parë i kombëtarës në ndeshjet e ardhshme? Atëherë, çik pyetje e vështirë, mendoj që Daj Sinani i ka të gjitha gjasat që të jetë një portier shumë i mirë, siç e ka tregu edhe atë ndeshje me Miqësore, por pastaj i takon të tjerëve për të vendosë të tjera për titullar. Faleminderit dhe sukses. Në fakt, Faleminderit dhe juve.